Dita e premte e kësaj jave ka qenë një ditë kryesisht e veçantë për gjimnazin Gjergj Kasarjoni dhe Skënderbeu të qytetit bregdetar të Durrësit. 10 tranzënës të brezave të ndryshëm të saj janë bashkuar një takim Breslenës për të kremtuar 50 vjetorin e perurimit të shkollës, e cila nisi veprimtarinë e saj në janar të vitit 1968, pikërisht në sërtimin e festave të 500 vjetorit hërëjton kombëtar Gjergj Kasarjoni. Realisht me stimujve të këngëve dhe valëve mikpritëse të organizatorve, binë në sy dhe takimit e ngërota mes nxënësve të dikurshëm, takimit të mbushura me emocionet të një jetë aktive, me themele në ëndrat e viteve të rinis, kur ishin nxënës të kësaj shkollë ndër vite. Janë nxënësit e kësaj shkollë që tashmë ndihen krenar për talentin dhe kontributin e tyre, që e derdhën në themelit e të ardhmës qytetit dhe të vendit në shumë fusha, ato ekonomike, politike dhe social-kulturore. Veprimtaria që e shumë anshme. Në fjalën e saj, drejtoresha e shkollës e vuri theksin tek kontributi i saj mësuesve dhe nxënësve të saj ndër vite. Dhe tek hapat e para, kur filloi veprimtarinë, me nxënës që vinin nga shkolla Myr Qinaku, që ishin të organizuar në 12 klasa me 407 nxënës, dhe që u rrit ndjeshëm duke qenë në shkollat më elitare të këtij qyteti ndër vite. Shkolla Gjergj Kasarjoni e nisi vitin e saj të parë në 12 klasa, 407 nxënës dhe 34 mësues. Sot ka 21 klasa, 679 nxënës dhe 38 mësues. Gjatë 50 viteve, në bankat e kësaj shkolle janë ulur 15.730 nxënës, një pjesë të cilëve, pasi kanë dalë prej saj, kanë lëngjuar në fusha nga më të ndryshme, në Shqipëri, por dhe jo vetëm. Në takim kanë përshëndetur prefekti i qarkut Roland Nasto, si drejtoresha arsimit rajonal Lindita Muka. Është kënaqësi, por dhe emocion të ndodhesh me ish nxënës të kësaj shkolle, me zbrezave të ndryshëm pranishëm këtu, që përkujtojmë të ditë ndërmjet mësuesve të tyre. Sot është një ditë festive, e cila na ngjan me ditën e parë të shkollës, por me ndryshimin që sot këta ish nxënës do të futen në këtë shkollë jo për të marrë dijet, po për të kujtuar dhe takuar mësuesit, shokët, shoqet, prezin e tyre. Janë këtu për të krijuar një pjesë të rëndësishme të jetës së tyre shkollore. Në këto 50 vite, kjo shkollë renditet ndër më të para ndër vite. Unë do të thosha me kënaqësi më të madhe që është një staf i tërë, është një brezni e tërë drejtuesish, të cilët kanë qenë me vizion. Me vizion për të drejtuar dhe menaxhuar shkollën, për të drejtuar projekte të cilat janë kryer brenda dhe jashtë vendit, të cilët me punën e tyre, së bashku me stafin, së bashku me nxënësit e tyre, por së bashku dhe me një komunitet qytetar, i cili e rrethon këtë shkollë, kanë bërë të mundur që kjo shkollë sot, gjithë së bashku, të jetë një ndër shkollat më të mira të qytetit të Durrësit. Ishtë nxënës të ndryshëm të dalë nga gjiri kësaj shkolle, kanë përshëndetur, duke sjell emocione të reja dhe kujtime më pas nëpërmjet videoprojektorit.